galombra i keshove si zogmali. Nëse do t'ishte ende në jetë, ai sot do të kishte 38 vjeç. E në këtë ditë do të kishte gëzuar me bashkëluftëtarët lirinë e Kosovës. Trimëria e ndritësarës ishte e pashoqë, ajsa sakrifikimi për ditë e pavarura ishte kthyer në qëllimë vete. Në 10 vjetorin e rënjes në fushën e betejës në malet me dëbor të Pashtrikut, kodrat e Gallushës, Indriti nderohet e përkujtohet për atë akt të rrallë që vetëm një hero kombëtar mund ta ndërmerrte. Djaloshi nga Kavaja ndëronte të bëhej mjek, por kushtet jo të favorshme ekonomike e pengojnë ëndrrën e tij. Vazhdon shkollën në Skënderbej dhe pas viteve 90 nisullën e largë të Kurbetit në Londër. Vetëm 22 vjeç, Indricara braktis krye qytetin anglis për t'u rreshtuar në radhët e UÇK-s, ku dhe bie me splumbave të zi të serbit. Më 26 janar 99, pret një bilet avioni për t'u kthyer në Kavaj e më pas në Kosovë. Arti ushtarak i mësuar në shkollën Skënderbej e ndihmon ato që të stërvisë djemtë e Kosovës që ishin në Londër. Këtu kishte edhe grupe të UÇK-s. A ma gjetët një ashtu mu, Kalashnikov, si mduhet një. Ma ka kërku i shok. Ma gjeni një ashtu. Ose po gjetët një revole, si mduhet, për njoni. Ende i vogël Indricara do të rritej me dëshirën për të qenë një ushtari devotshëm i Atdeut, me prindër të respektuar dhe shumë të ndjeshëm ndaj çështjeve të kombit. Indriti bën realitet atë ëndër për të cilën kishte kohë që mendohej. Dhimbja e nënës dhe babait të tij është e madhe, por më i madh gëzimi që biri i tyre nderohet si një ndër heronjtë e kushtuar për pavarësi. Po shenj të përmendur idealin tim me gjithë shpirt, kush ka ardhur këtu, kanë ardhur plot dhe përmendin. Dhe baba i ndritit i ka shku po ashtu të presi me krahat, se ishte një gjo madhore si delin e rëdhin nga Londra dhe shku një luft. Në këtë përvjetor të 10 djalit, në rikujtojmë gjithon djalin tonë, të paharruar me dhimje, po njëkosisht e ndjem edhe me një farë krenarie qytetare, sepse djali jon më nderoi, a da me faqe të bardhë, nuk nga turpëroi para botës. Në mbijetesën epokale të kombit ton, shtjell të trazuar erërash dhe fatesh, ka patur një ngjashmëri të çuditshme midis fatit dhe jetës fizike. Sa herë që ka dhembur një gjymtyrë trupit, gjymtyrët e tjera janë përmbledhur për të përballuar dhimbjen dhe për të parë më tej se vetë dhimbja. Pavarësisht se është kërcënuar vetëm një pjesë e trupit, pavarësisht se ka dhembur diku në lindje perëndim, gjaku arboror ka gurgulluar duke dashur të pushojë më një herë çdo dhimbje apo tragjedi. Kështu ndodhi edhe në fund shekullin e kaluar, atëherë kur në Kosovën martire, makina e dhunës serbe nisi marshimin e saj gjakatar, duke përdosur një herë përgjithmonë imazhin e një Europe që është në prag të qytetit rrimit modern. Ndërat habi të shipes, të cilët nga rende në fushën e lirisë, ndërat atrima të cilët shpërfillin edhe vetë vdekjen fizike, pa dyshim, Indricara zë vendin e vetë të merituar. Her sungop, sungop toka me djel, kur nuk u knasogu me qjel. Vjen nga Londra mjekut, vjen e borën shkrin, thon është tis, thon është buletin. Ma kan vjelu shekuj, 3000 vjet lirin.
Shqipëri. Pritem toke arbrit, pritem se po vi, pa Kosovë jo nuk ka Shqipëri. I pyta ku shëndetin dhe shkëmbin e vajes, ku është lapidari ndritësarës. Fusham thatë në gjitëm majës pashtrikut, tjetërim thanë buzat riatikut. Gjithmon njësoj dhem, dhem zdog ishtë i dores, njësoj lejt latat Shqiponjes. Një lule Kosove në bau trimërie, një flamur i kuqë Shqipërie. Junë gjatë jetë alëzër, djemë krej dardanis, jam ushtar kavaja, bali trimëris. Vlaja dhe mja sharit, një piskën dërbev, neve do t'ja qepim dhe partër në dhevë. Neve do t'ja qepim dhe partër në dhevë.